që së pari ne kemi ecur sipas angazhimit duke rritur buxhetin dhe kapur 2% që ka qenë objektivi i përbashkët i Aleancës dhe që në krye të herës është dukur si diçka e pamundur, duke pas parasysh dhe pikërisht ato që thatë ju, që ne nuk kemi një buxhet të madh dhe nga ana tjetër kemi shumë nevoja për të përmbushur, por gjithsesi ne e kemi përmbushur detyrimin tonë ndaj kontratës përbashkët të Aleancës. E dyta, ky është një moment i veçantë që ka sjellë në tryezë nevojën për të investuar më shumë dhe nga ana tjetër ne duam ta shfrytëzojmë si moment për të rilindur industrinë tonë ushtarake, gjë që kemi nisur ta bëjmë, duke e shfrytëzuar investimin më shumë në buxhet për mbrojtjen si një investim për të krijuar vende të reja pune të mirëpaguara, për të rritur kapacitetet e vendit në drejtim të kualifikimit të krahut punës dhe kështu me radhë. Por një gjë besoj unë është shumë e qartë, duke parë që tani që është kjo fryma e përgjithshme që të rriten buxhetet, na vinë kompani nga të katër anët e Europës, kemi këtë për të shitur, kemi atë për të shitur, blini nga ne makina, blini nga ne bicikleta, është diçka që tregon se çështja nuk është sa para vëmë ne në dispozicion, por si i përdorim ato para, me çfarë efikasiteti dhe si këto para që përdorim ne e kompletojnë panoramën e përgjithshme të të gjithë vendeve europiane, sepse Franca është një rast unikal që ka një ushtri nga A-ja te Zh-ja edhe që mund t'i bëj vetë të gjitha. Po Shqipëria nuk mundet dot ta ketë një ushtri të tillë, dhe si Shqipëria janë shumë vende tjera që nuk mund të kenë një ushtri që t'i ketë të gjitha deri tek arma bërthamore. Kështu që ne duhet të jemi komplementar në kontekstin e përgjithshëm dhe për këtë arsye duhet një plan i mirë menduar, i koordinuar, me procedura shumë më të qarta për të gjithë, edhe me një garanci eficience në shfrytëzimin e atyre parave që vendosen. Se në qoftë se kjo bëhet një histori vër buxhet para dhe shpenzoj dhe shëno aty që i shpenzuam, atëherë ne do t'i kemi plot depot me lloj-lloj mallrash që as nuk do t'i përdorim. Dhe përpara disa javësh, unë pata një bisedë me CEO-n e një prej kompanive më të mëdha të prodhimit ushtarake në botë, edhe më tha, kam vizituar një vend, se s'po e përmend, jo në Europë, që ka bler pa fund armatime, edhe që akoma i kanë të pa hapura, nuk i kanë futur akoma në punë. Tani, në letra, kjo mund të rezultojë si një shpenzim i mjaftueshëm për ushtrinë, por në fakt nuk është një forcim i mbrojtjes. Kështu që unë jam 100% dakord me atë që tha presidenti, që ne duhet jemi realist në gjithë këtë histori dhe të kuptojmë si do t'i rrisim kapacitetet, jo si do rrisim buxhetin vetëm, por si do rrisim kapacitetet, si do kemi mbas një X numër vitesh një sistem mbrojtje të Europës më efikas, më të gatshëm, më të plot dhe jo si do kemi në për blloqe shpenzime ushtarake për të blerë. Lart e poshtë mjete. Kjo kjo është në kundërshtim dhe nga ana tjetër ne nuk duhet të harrojmë që Europa nuk është nuk mund të kthehet në një në një territor ku flitet vetëm për armë edhe ku mendohet vetëm për luftë. Kështu që ka dhe plot gjëra të tjera që duhet t'i mbajmë mirë parasysh se në fund të ditës kur vjen puna tek Europa, unë besoj se ka dy territore për të mbrojtur, territorin fizik dhe territorin shpirtëror. Nëse Europa humb në territorin shpirtëror, atëherë vlera e territorit fizik të Europës bie në mënyrë të ndjeshme.